samashum dhikr. Samashum dhikr. Për shkak se Allahu në Kur'anin famlar ka premtu kush udhkuruni adhkurkum. Nëse ti e përmend Allahun, Allahu na përmend ne. Edhe e kundërta. Nesullaha fanasiyahum. E kanë harru Allahun, e kanë braktis Allahun, edhe Allahu i ka braktis ata. Përmendna Allahun, leta përmendim Allahun, Allahu ka më na përmend ne dhe përmendja e Allahut subhanu te ala çan kupton. Faljen, mëshirën, bereqetin, mbrojtjen, begadin, gjitha të mirat e dynjas dhe të ahiretit nën kupton përmendja e Allahut subhanahu wa taala. Dhikri i Allahut mund të më kenë me zemër, mund të më kenë me gjuhë, mund të më kenë edhe me gjymtyrë. Një ibadet që i bën me gjymtyrë tona, një ibadet që e bëj me gjymtyrë tona është një lloj dhikri. Ibadeti, namazi, është një lloj dhikrit me gjymtyrë. Thënia astagfirullah, la ilaha illallah, është një lloj ibadeti, është një lloj dhikrit me gjuhë. Por dhikri mundet me ken edhe me zemër. Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famlar çfarë ka thënë? Wa la tuti' man aghfalna qalbuhu an dhikrina. Mos ju bind atit të cilit zemra e të cilit është e pa kujdesshme ndaj dhikrit ton. Jo gjuha, jo gjymtyr. Zemra e të cilit është e pa kujdesshme ndaj dhikrit, ndaj ibadetit ton, ndaj Kur'anit, ndaj dhikrit Allahut subhanu tala. Zaten gjvler ka dhikri me gjuhë, nëse nuk ka dhikr me zemrë. Gjvler ka dhikri me gjymtyr, nëse zemra nuk e pranan dhe nuk e shoqnan atë dhikr. I keni parasysh atë frutin, ajo arra, e cila ka lëvoshken, po mërën e ka thelbin e kalbun, një ashtu është edhe dhikri me gjuhë dhe me gjymtyr, ama pa zemë, pa njetë, pa sinceritet. Edhe dhikri zemrës është meditimi rrëth një ajetit kuranor, është meditimi rrëth tyne krejesave që ka kriju Allahu subhanu tala, është meditimi rrëth mëllështis dhe cilësive të mëllështoret Allahu subhanu tala. Dhikri i Allahu subhanu tala me zemrë është e dashnia që i dënë të vlezit për hatër të Allahut, është e mirësia që ka gjithë se cili besimtar musliman prej imanit, prej devoqëmëris, prej shpresës në Allah, prej frikës në Allah, prej dashënis për hatër të Zotit, subhanahu wa ta'ala.